Dion Berisha është futbolisti i fundit që e la Kosovën për Shqiprinë. Kjo u vërtetua javën që lan pas, kur selektori kombëtares Kuqezi U21, Alban Bushi, shpalli listën me emrat e 24 lojtarëve të ftuar për dy ndeshjet kualifikuese të Euro 2025. E brenda listës, për herë të parë, doli edhe emri Dion Berishës, i cili ishte pjesë e Kosovës U21. Selektori i kësaj gjenerate, Afrim Tavërlani, thotë që nuk është fort mungesë e madhe. Është zgjedhja e tij, Dioni edhe ashtu nuk ka qenë futbolist standard tek ne. Ja kam dhënë mundësinë dhe rastin edhe ndaj Polonisë, edhe ndaj Gjermanisë. E ka zgjedhur rrugën e vet, inshallah ka fat kush il çon anijen një herë tek ne, sot jo më ne kthem rrah pas kohë. Bile, tokë dha opinionin e tij për këto zgjedhje të fundit të lojtarëve. Kjo dëshmon që secili i kishur interesin e vet. Nuk është që kanë interes atë Kosovës atë Shqipnis. Pa marë parasysh apo flasën për një futbolist Shqipnis apo të Kosovës, janë duke kishur interesin personal, rruga e marë i qoftë edhe i dëshurim sukses. E zëvendës kapiteni i Kosovës U21 Milat Avdyli, foli për atmosferën në klub para ndeshjes me Bulgarinë. Ka qenë gjithmonë e mirë me gjithë lojtarët, se nga këta nga Superliga, si na që jemi jashtë, kemi një harmoni shumë të mirë skuadër, deri një mi lojtarë kemi luajtur dhe marrët në gjenerotat e reja, harmonia dhe është shumë pozitive këtu. Optimist për fitore është edhe Amar Gërgjaliu. Mendoj se kemi një kohë të mjaftueshme një javë për mu përgatit kundër ekipit me Bulgarisë që kena me luajtur. Mendoj grupin e kena shumë të mirë, besoj që edhe të janë kanë jep maksimumin. Do të shkojmë atje për fitore. Për sfidën e 17 tetorit, Kosovës do t'i mungojnë Lindon Emerllahu, Elvis Letaj dhe Florian Haxha, drejsa për momentin në grumbullim janë vetëm 17 futbolist, kurse skuadra do të kompletohet të mërkurën.